Sot ka nisur zyrtarisht grumbullimi ekipit kombëtar Kuqezi për javën përgatitore për ndeshjen e parë të Ligës së Kombeve, që do të jetë ajo përballë Izraelit në datën 7 shtator. Në konferencën e parë për shtyp të këtij grumbullimi kanë dalë Migjem Basha dhe Sidrit Guri. Pavarësisht një situate në pamje të parë me një grumbullim të cunguar, Basha beson tek një reagim i skuadrës sonë. Fati jon ka qenë domethënë që kemi reaguar çdo herë mbas një disfate. Kështu që sigurisht që rezultatet janë nuk janë pozitiv për domethënë mentalitetin ton, po duhet të reagojmë një herë sepse besoj që të ndeshjet e fundit nuk është ajo kontrola që ka qenë. Edhe sigurisht që edhe çunat e din gjithë që duhet të reagojmë dhe të bëjmë diçka shumë më mirë. Me mungesën e disa lojtarëve, sidomos në repartin e sulmit, Sidrit Gurit i hapen më shumë shanse aktivizimi, edhe pse ai mendon disi ndryshe. Vendin tim e kam unë, domethënë kombëtare, Roshi ka vendin e vet, Sadiku ka vendin e vet, gjithkush ka vendin e vet kombëtare. Unë do mundohem të shfrytëzoj maksimum mundësitë e mia dhe të jap më të mirë. Ky është synimi im. Që secilit marrim peshën e ekipit dhe ta çojmë ekipin sa më përpara, të ecim të harrojmë ato miqësore që kalum dhe të shohim përpara, të shohim këto dy neshje që vijnë.